Dhe njerëzit në terrin e injorancës u vërbuan. Dhe del në Dajti, Fan Noli e merr një fyll, që e ka qenë edhe i muzikës, edhe i po i bjen fyllit një mriz në hije, një çoban pe kqyrë. Tha, e çoban, qysh po doket kjo? Tha, shumë mirë, e çobani kish pas njoftë. Tha, Shqipëria në telashe, në varfri ekstreme, tha kryetari i qeverisë, dhe premieri, tha i bje fyllit te mrizi. Fan Noli thotë, e kam marrë shuplakën më të këndshme në jetën time, edhe pranoj. Qeveritë kanë halle të rana, halle të mëdhaja, shkojnë ngadalë. Sa vynë për me lind një qeveri, proces, na e dim që 9 muj ditë do të me prit për me lind një fëmijë. Sa do të me prit për me lind një qeveri në Kosovë? Asnjë pyetje rreth kësaj pune mos ma bën për arsye se unë jam shkrimtar. Shkrimtari fushëveprim e ka, ka është fushëveprimi i gjuhës shqipe. Thash për fjala është mjeti kryesor i punës shkrimtarit, nuk du me u marrë me ata që bojnë parti politike, kanë interese politike, kanë besime politike, kanë edukatë politike. Unë du me u marrë me artin, me fisnikrimin e shpirtit njerëzor, me pastërtinë e trupit, e pastërtinë organike dhe e trupit, pastërtinë shpirtërore dhe fuqinë e besimit plot në krijuesin, sepse ligji i krijimit nuk ka nuk të fal. Ligji i krijimit dhe krimit është një që vepron, nuk ka asnjë ndërprerje, asnjë presje, gjithmonë fal. Ai t'i rrit flokët, ai t'i rrit thojt, ai t'i rrit fëmijën, ai rrit bimën. Po ai nuk dalet po. Ha? Dhe dalja prej këtij ligji, prej ligjit të krijimit, jenë ligjin e krimit dhe natën e mirë. Prandaj nuk ka asnjë luhatje, po. luhatje. Ajo është njerëzit kur janë të vërtetë. Po. Secili ka me marrë ato që e meriton. Kurrë të hujën s'ki me mujtë me marrë. Kurrë të hujën s'ki me mujtë me bo pronë tonën. Kurrë tonën çka është s'ka me mujtë me ta marrë kush. Me vonu vonon, a me u pagu ka u pagu. Sve se plaća, sve se vraća duplo. Nuk ka met gjo pa u kthy, borxh pa u kthy, ja me grosh ja me krye. Po do të durim, qetësi, një ambëlsi, të këtillë siç e kishte Hirësia, kur e kam taku në librari para sa kohë, dhe uroj që e jam i sigurt, jam i sigurt që kjo do të vazhdoj, edhe çdo gjë ajo që na takon e është e jona dhe ka me qenë e jona patjetër. Ama dhe kjo 9 muj ditë mos më bo kuvendi, po mendoj sot, jo 9 muj, po 5-6 muj. Punët e mëdha, punët e mira vijnë kadale, kadale. Po. Jo, është, është, për shembull... Ama është art veti, profesor, kena i libër të nisi. Prit, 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 qetësi, qetësi, ngadalë. A ka qenë moj Shqipëri e mjera Shqipëri, kush ka qitë më krye në hi, hm? Po. Ti pas kenë qenë zojë e ronë. Burrat edhe të Sot, sot, falë kapaciteteve intelektuale të Fan Nolit, Esad Mekulit, gjeneratës së artë shkrimtarëve, që përgatitën pavarësinë, mundet lirisht me rikomponu kongën edhe me thonë, lumi atij Shqipëri se kurrë mos ki me qenë me kry në hi. Kurrë mo prijet. Mrena, deri në vitin 30, Shqipëria ka me qenë anëtare e Bashkisë Europiane. Ka me hi në Bashkinë Europiane, aty e sigurt që ka plotësu gjithë artikujt. Kosova është me të njëjtin ritëm tu ecë, Ballkani Perëndimor. Nuk ka më lojra këtu mundësi loje. Ato që ka thonë Trumpi, kam zgjidh problemin me këto, qysh e zgjidhi me Iranin? Çka bani me Izraelin, me atë kiamet që ndodhi atje? Qysh do ta zgjidh nesër me ato? Ato i zgjidh ai. Më e forta që ne shqiptarët turremi mbas Iranit. Kjo është e bukura. Ndërkohë që Irani s'na njeh fare ne si shtet, s'na llogarit, na ka quajtur një shtet i vogël djallëzor, siç ka thënë. Hirësi. Fisnikri jo në politikë. S'është politike ajo. Edhe ne po themi një të vërtetë, të cilët ne dëgjojmë edhe po e përjetojmë. Dikush më tha me kë je, me Izraelin apo me Iranin. Tash me thënë drejtën, unë jam me Zotin edhe me tokën ku jetoj, edhe me shtetin ku jetoj. Se ne ngatërrohemi pak po. me konotacionin shtet, kryetar shteti dhe me kryeministrin që drejton aktualisht, për shembull. Pra, kur themi shteti, themi shteti i Kosovës, themi jo Albin Kurti, se sot është Albin Kurti, nesër mund të vijë dikush tjetër, pasnesër dikush tjetër, po. por shteti mbetet shtet. Dhe duhet të jetë i fortë. Ç'është bën me dyrë, ka unë se në është avionë, nuk i di. Ndoshta vini ju një ditë. Po. Se jam marak karrika. Çfarë mendsh? A që për shembull ju jeni marak kauç. ose ose ndoshta e bëjmë si në Shqipëri që shkopi ja, po, këtu te na unë kum unë kum gjetë, unë kum gjetë se këtu te na problem është me ta lëshu karrikën. Ma mirë pas bo një kauç kryeministri dhe ishin ul këtë për ditë. Me bo me hi në pasionet e alkoholit, bixhozit, drogës, të karrierës. Karriera në politikë shkel mbi gjitha këto. Mund të ketë ilaçe për shërim, për alkoholizmin, për bixhozin, për drogën, mbidozimet, për karrierizmin, harroje se gjenet ilaçe. O smundje e papërsëritshme. Absolut. Një, kur një Churchill, një nobelist, një alamet krijusi, e thot haptas dhe qartë, nuk ka në politikë dashuri. Si s'ka është dashuri dhe më s'ka kurgjë njerëzore. Aty ka interesa. Edhe interesi nuk pyt. A pyt biznisi, biznismenët e Kosovës me kanë blejnë, me kanë shesin. Shkojnë marrin prej vijave prodhuese speciale të, të e, Serbisë e binë Kosovë. Madje, madje, në Sloveni me sytë mi e kom pa. Paracetamolën vija për prodhim për Kosovë. Thash, po ju Sloven, bërish, pse? Tha, po biznismenët e juve kanë porosit me parametra të ulët me dalë ma lirë atje. Po edhe të na vëllas ma shnush, po, interesi, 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 kur është kur del prej harmonie, prej barabari, po. i shkel vijat e kuqe, ai është, ai është tmerr. Janë, janë, janë prova që kanë bërë për njerëzit në eksperimentet angleze që flasin tmerr. Del Mas mirë është me pas një djalë edhe me ia lon emrin interes. Tranohen njerëz mas ti krejt. Interes po, po që sa interes me, me partneritet, ai është egoizëm i tmerrshëm kancerogjen. Pa, burrë, pa një burrë një grua, bëhet fëmija. Jo. Pa partneritet s'ka. Pa dyshina e strini. Jo. E po për Unë e kam një musafir special sonte, një seri suksesit, me që është Daut Demoku këtu dhe sa është Daut Demoku, na zakonisht prezentojmë njerëz të suksesshëm, që e kemi rastin e Peshkupit. Ai është biznismen vjen nga Gjermania, profesor nëse ndash beson tash mua, ai ka lënë Gjermaninë ka ardhur me investu në Kosovë. Kur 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 krejt prej Kosovës po shkojnë në Gjermani, që afërsisht... E i thesha, o, në në rrujë, ma i duhe, tha i këndë është. Afërsisht e pas me të njëjtin budallak, se edhe unë e kom lanë standardin e Belgjikës e kam ardhë këtu. Edhe sidomos ditë para pas luftës nuk e ke idenë, as kish ujë, as kish rrymë krejt. E kom lanë një nivel atij tjetër, po me qenë se jemi qashtu ndërtum, që thot populli, çka të lypsh gjon. Unë edhe ai, që kemi një, kemi gjithë. Me neve sonte është duhet gjinjë me pesë me dalë gjinjë.